Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Kaq zgjati, Roza Lati dhe Xhonatani i japin fund marrëdhënies. Një detaj i vogël në dukje, por që nuk i ka shpëtuar syrit të ndjekësve më të vëmendshëm, ka ndezur së fundmi rrjetet sociale. Roza Lati dhe Xhonatan Islami nuk ndiqen më në Instagram duke shtuar pikëpyetje mbi raportin e tyre. Në botën e showbizit ku çdo follow apo unfollow interpretohet si një sinjal i qartë për gjendjen e marrëdhënies, ky veprim ka mjaftuar për të hapur diskutime dhe spekulime të shumta. Deri pak kohë më parë, dyshja shfaqej herë pas here në rrjetet sociale me ndërveprime virtuale, ndërsa tani çdo gjurmë duket se është fshirë. A kemi të bëjmë me një krizë në raportin e tyre, apo thjesht një vendim për të ruajtur privatësinë dhe për t'u distancuar nga vëmendja publike?